Sezoni i ri i emisionit Intervista startoi me Gazmend Oketën, një prej themeluesve të Frymës së Re Demokratike. Oketa, i cili deri pak javë më parë ishte në krye të FRD-s, post të cilin tashmë e mban ish presidenti i Republikës Bamir Topi, solli vizionin e kësaj force politike për Shqipërinë, si dhe sfidat me të cilat kjo parti e qendrës së djathtë përballet. Duke u referuar akuzave që kryeministri Berisha ka lëshuar ndaj kreut të FRD-s gjatë dy ditëve të fundit, Oketa i ka cilësuar ato thashë tema, duke sjellë në vëmendje të njëjtat sjellje të liderit të mazhorancës ndaj Fatos Nanos dhe Ilir Metës, të cilët i ka bashkëpunëtor dhe aleat. Këto janë thjesht thashë theme, pasi deri më sot nuk është hera e parë që kryeministri Berisha lëshon akuza të tilla. Mjafton të kujtojmë akuzat e panumërta të drejtuar po kundrejt zotit Nano për korrupsion, për lidhje me krimin, ndërsa sot shohim që e ka mikun më të ngushtë, e njëjta histori dhe me zotin Meta. Oketa ka sqaruar edhe qëndrimet e tij në parlament dhe votat që shpesh kanë qenë kundër kësaj mazhorance. Sipas Oketës, abstenimi ndaj ndryshimeve kushtetuese të propozuara nga socialistët ishte për shkak të lojës politike që dy palët bëjnë me ligjin themeltar të shtetit. Mendoj se duhet të bijem dakord që kjo ishte një lojë politike midis PD-s dhe PS-s. Nuk është se ishte një veprim serioz për të rishikuar vërtet kushtetutën e Shqipërisë, për të riparuar ato defekte të cilat kjo kushtetut ka pësuar, sidomos pas ndryshimeve të vitit 2008. Duke pranuar se zgjedhjet e vitit 2013 kanë për të qenë një sfidë e vështirë, Oketa ka deklaruar se ai do të kandidojë në Durrës, ndërkohë që Bamir Topi në Tiranë. Besoj dhe shpresoj shumë që i kam përfaqësuar dinjësisht qytetarët dursak. E morëm më qartë që do jesh në Durrës, zoti Topi do jetë në Tiranë. Unë besoj se po. Fryma e Re Demokratike është forca më e re politike në vend, e cila provën e parë të rëndësishme do ta ketë në qershorin e vitit të ardhshëm.